Si ke parë këtë zgjatje të këtij mocioni me debat të kryeministrit Rama? Përfshir këtu edhe justifikimet se ka pasur disa vizita jashtë shtetit apo jo? Justifikimet janë tjetër gjë, ndërkohë unë mendoj që ka pasur një prapaskem e gjithë kjo histori, një tërheqje taktike e kryeministrit Rama që në fillim u pa që të bëhej ky mocion të shtyej sa më gjatë për të fituar kohë dhe çështja të zbehej, por me sa duket unë mendoj që është kthyer në bumerang, për arsye se çështja mbajti dhe protestat e opozitës sigurisht e karikuan dhe më shumë edhe interesi i mediave ka pasur emisione vazhdimisht dhe e kanë mbajtur të karikuar çështjen. Sigurisht që unë mendoj që kryeministri ka bërë një autogol duke e shtyr këtë mocion. Ai mund më zdonte fare që ta bënte emocionin, ëh, sepse ne e pam edhe në studio televizive ku ai i thonte opozitës, nuk ja u jap komisionin hetimor parlamentar. Po, do flasim pak më vonë për komisionin. Po, dakor. Jo, e kisha fjalën vetëm për qasjen bizantine të kryeministrit se si ai sillet ndaj kushtetutës, sepse është detyrim kushtetutës që kryeministri të marr pjesë në parlament dhe kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Nuk mund t'ia delegoj zonjës Elisa Spiropali me gjithë respektin që kam me atë, nuk kemi votuar ne zonjën Spiropali si kryeministre të Shqipërisë. Pra, ai që është problematiku në këtë rast dhe që i përmendet emri në akt akuzën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës ndaj çështjes me Goni Gal do duhet që të jepte sqarime. Edhe burrore në Shqipëri është që ti dalësh për zot hallit që të ka kapur edhe që të mos shihesh në vrimën e miut kur njerëzit kërkojnë transparencë. Pra, unë gjykoj që kjo ka qenë hapi i parë. Ajo që do të ndodhi, edhe ju me drejt pyesni, janë protestat e opozitës. Pra, opozita ka paralajmëruar protesta, do jetë një protestë me datën 3 mars. Po, do të ndalemi pak më vonë edhe tek